Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi, sot do të jeni të mbushur me negativitet nga situatat e vazhdueshme të ditëve të fundit. Në orët e pasdites mund të përjetoni siklet, mund të bëni një gaf, kujdes me fjalët tuaja, duhet të planifikoni me kujdes ditët e ardhshme. Demi, sot disa mos marveshje në familje mund të rikthehen sërish të lidhura me një ndryshim në jetën tuaj sentimentale apo shtëpin. Ju duhet të përfitoni nga hëna e favorshme dhe të përdorni energjinë e saj për të përqendruar në punë. Binjakët, edhe sot mund të keni tensione të vogla, jini të kujdesshëm, këto ditë duhet të shfrytëzoni për të bërë plane pune për muajt e ardhshëm. Ana romantike duket se do të jetë mbushur me zënka dhe debate të shumta. Gaforia, Mërkuri në aspektin e kundërt do të bëjë të shmangni shpenzimet e tepërta dhe të përpiqeni të kuptoni se cilat janë nevojat reale të familjes. Në 48 orët e ardhshme mund të përjetoni një moment tensioni të madh, përpiquni të qëndroni të qetë dhe të kujdesshëm. Luani, nuk duhet të dekurajoheni edhe nëse jeni duke përjetuar disa konflikte ditët e fundit. Ju duhet të bëni një përpjekje për të dëgjuar më shumë fjalët e atyre që nuk janë dakord me ju, veçanërisht në familjen tuaj. Në dashuri do të bëni të mirë ta lini më njëm pasigurinë që ju ka kapluar. Virgjëresha, sot do të keni ende hënën në shenjën tuaj dhe Venusin në një aspekt interesant. Duhet të përfitoni nga kjo për të zgjeruar gamën e miqësive tuaja. Në këtë moment keni një qartësi mendore të lakmueshme që do t'ju lejojë të kapërceni çdo vështirësi. Peshorja, sot duhet të filloni të organizoni një takim apo një projekt kreativ në funksion të ditëve në vijim, kur hëna të hyjë në shenjën tuaj. Lajmet e mira mund të vinë deri në fund të javës. Me financat këshillohet të bëni kujdes. Akrepi, po përjetoni një moment interesant në dashuri, miqësi, lidhje emocionale, duhet të organizoni një takim jashtë qytetit që tani. Një dalje në fundjavën e ardhshme premton të jetë vërtet shumë intriguese. Shigjetari, sot do të jeni ende jashtë loje, ndoshta për shkak të angazhimeve të shumta që keni. Prej disa ditësh ndiheni pak të lodhur edhe nervoz. Është në rregull të përfshiheni, por përpiquni të mos ndërmerrni hapa shumë të rrezikshëm. Britsjapi, sot kalimi i Mërkurit në qiellin tuaj do të jetë një ndihmë e mirë nëse ju duhet të zgjidhni një problem financiar, një mosmarrveshje të hapur ligjore, një shqetësim që lidhet me shtëpinë. Që tani e tutje deri në pranverën e ardhshme, yjet janë në favorin tuaj. Përpiquni të shfrytëzoni në maksimum. Ujori, e sotmja do të jetë një nga ato ditë në të cilat do të ndjeni veçanërisht lodhje psikofizike. Prej disa kohësh keni marrë shumë përgjegjësi, shumë angazhime dhe ruajtja e qetësisë shpirtërore nuk është gjithmonë e lehtë, sidomos në familje. Mundohuni të jeni më të kujdesshëm. Peshqit, nëse kjo ditë ju sjell edhe pak më shumë tension apo lodhje, bëni durim. Teksa i afroheni fundit të vitit, do të keni gjithnjë më shumë forcë dhe favorin e yjeve. Në vitin 2024 do të hyni si një nga shenjat më premtuese të zodiakut. Horoskopi në Top Albania Radio.